Ta vras familjen, ishte mesazhi që mbërriti në adresën e rrjetit social Facebook të Klement Zgurit më 4 korrik 2019, kohë kur ai ushtronte detyrën e kryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Sipas dosjes që ka siguruar Euronews Albania, Zguri ka depozituar kallëzim në policinë e Tiranës, e cila nisi hetim për kanosje për shkak të detyrës, dhe ndaj tij u rritën masat e sigurisë. Kërcënimi kishte mbërritur në adresë të kryetarit të KQZ-s pak minuta pas shpalljes së rezultateve të dy bashkive të vendit për zgjedhjet lokale të 30 qershorit 2019. Hetimi zbuloi se kërcënimi kishte ardhur nga një 53 vjeçar nga Shkodra, që ishte larguar jashtë shtetit në Greqi që prej vitit 2010. Ai është dënuar pak kohë më parë në mungesë nga gjykata e Tiranës me 3 muaj burg për kanosje për shkak të detyrës. Në proces, është paraqitur edhe veti shkreu i KQZ-s Klement Zguri, i cili është shprehur se ndihej keq që gjërat shkuan në këtë mënyrë dhe nëse do të pyetej më herët, do të ishte dorë nga ankimi.